Lenin, por edhe Cuculi në krahun e majt, presim që të aktivizohet krahu i djath, dhe atëherë do të jetë mjaft mirë për shkëndijen në këtë sfidë. Zendeli, qet, rëshqet atje Eduardo. Tani Volkov nuk do arrin në krahun e majt të reagojnë. Rankovic dhe to e topin e rivënjansore. Duke që kalohet në sul në krahun e djathë, por do tjetë goditje lirë. Mustafi do tjetë ekzekutuesi goditjes e lirë. E tani kjo është moment që të gjithë futbolistët shtatë lartë që janë të futur në zonë. Ose do të ketë do një kombinim? Kombinim. Shkurtur, Hasani mundohet dhe në fund gabon. Mysafirët tani në sulmë, Kamara, optimist në këtë vrapim dhe kalon, mjaft mirë Kamara, vazhdon Kamara, por në fund ndalohet në momentin e duhur. Atje Nikitović, suksesshëm. Huseini më në fund që të shëmë depërtimin e ti në krahun e djathë, duhet jetë Huseini më i aktiv në atë krak të cilët mungon në këtë sfidë. Gjitha aksionet ishte të përcjellur në krahun e majtë, ku ishte Rankovic dhe Aksentijevic, tërsa në krahun e djathë më pak ku ishte Volkov, qendër mbrojtësi i Partizanit. Ani Cuculi, bukur, kombinimi mirë, dërët e Kasani, dërëni Emini. E, Sensali tani mundohet në mënyrë atraktive, por nuk duhet lejoj një gjithë të tilë. Kjo është sfidë në cilën kërkohet ndryshimi rezultatit, ndoshta koncentrim maksimal, nuk lejohet një gjithë të tilë që të bëhet në këto përbaljet. Duhet të koncentrim maksimal që të shënohet gol dhe pas të do tjetë më lekte. Tani një depërtim tjetër, goditje, pozit jashtë loje. Pozit jashtë loje, pozit jashtë loje. Eduardo, Edu, pozit jashtë loje, pashtë loje. Në momentin e parë, duke i se do t'ishte një situatë e pastër, depërtimi mirë dhe asistim në zonë, por arbitri ansor, Skelezi, nuk lejon një gjithë të tjilë që të kalojë. Një Sali atje ka ndërhyrjet paliuar, ekzekutohet shpejt. 2 minuta tërë në fund, do të shohim sa do të ketë kohë shtesë. Sipas paralajmërive nuk mund të shkojë më shumë se 1 minutë. Do të distancohen nga çdo zonë në tribunë. Lutëm tifozë që të distancojnë nga çdo problem në tribuna, pasi në atë mënyrë dëmtoni vetëm skuadrën. Tani një paralajmërim tjetër për tifozët të cilët janë në një pjesë të stadiumit që të mos shkaktojnë të lashe. Më të vërtet atmosferë fantastike në stadiumin Filip II. Vazhdo shkëndijet të valzon, vazhdo në sulm të jetë. E tani momenti mirë dhe të tjetë ndërhyrje për skuadrën e Partizanit. Emini ishte atje në duel, më duke se është Nikola Aksentijevic, ndajtë e cilët kishtë ndërhyrje. Gjithë shka në regullë në terenë e Gjelbërt, edhe pse paralajmërohet një gjë të tillë edhe në tribunët, por duket se ka do të ketë edhe atje probleme. Ka një grup të tifozëve të cilët janë tifoz të Partizanit dhe janë futur në atë pjesën kur janë tek tifozët e Shkëndijës dhe shkaktojnë mjaft të lashe. Është ndaluar paraqitja ose grupimi i ose ardhja në fakt të gjithë tifozëve të skuadrës mysafire, por duke se një gjë të tillë kanë kaluar lehtë ndaj masave të sigurisë të kësaj sfide.
Tani Sali Bukur, ashtu afërti është Volkov. Sali godet dhe në fund, Radisha Ilić. Radisha Ilić mbron. Ersen Sali, rasti i ti dytë, syme portierin Radisha Ilić. Mund të themi pjesë e parë maksimalisht i takon skuadrës Shkëndijës, ndërsa Partizani nuk arriti që të krijoj asnjë rast për pas goditjes së Shqepovicit, por çojmë tani një rëmuj Eduardo, por nuk kalohet as lehtë tani Nebi Mustafi dhe gjithçka përfundon ose jo. Tu mbyllet pjesa e parë. Mbyllet pjesa e parë, 7 raste ideale për Shkëndijën. Presim që të vazhdojnë në tempo në njëjtë edhe në pjesën e dytë. Një minutë kështes kishte kjo pjesë. Shpresojmë se edhe pjesa e dytë do të vazhdojnë në tempon, momentin dhe Shkëndija më në fundë që të hapë rezultatin dhe të arrijë deri tek fitore. Pas pauzës së shkurtur, rikthehemi për të përcjellur pjesën e dytë. Ja, rikthehemi me pamjet në stadiumin Filipi II. Një atmosferë impozante sa i përket paraqitjes të stadiumit Filipi II në Shkup. Me të vërtetë, gjithçka në frymën e spektaklit. Vjen sfida kryese në mes Shkëndijës dhe Partizanit. 45 minutët e para na dhuruan emocione me të vërtetë. Shkëndija me paraqitjen e parë meritoi që të jetë në avantazh në pjesën e parë. 6 goditje të drejtë për drejta, 7 raste ideale, asnjë të shfrytzuar. Rezultati aktual 0-0, por shpresojmë se do të vazhdojnë me të njëjtën tempo edhe në pjesën e dytë. Nuk kemi asnjë paralajmërim se do të ketë ndonjë ndryshim. Ja çojmë futbollistin me numër 25 tek skuadra e Partizani. Do tjetë ndrimi i radhës i cili duhet të bëj. Do tjetë Stefan Babovic, a i cili duhet të luaj në rolin e playmakerit në vend të Nemanja Tomicit. Gana tjetër tek Shkëndija do tjetë Gent Siseni në loje. Do të shojmë në vend të Ersen Salit ose ashtu si që paralemrova. Ndrim i zakonshëm, ndërsa do tjetë debutim i Gent Sisenit për Shkëndijës. Për Shkëndijën vjen nga skuadra e Renovës si përforcim i madhë. Nuk ishte mundësi që të luaj në sfidën e parë për shkak të problemeve ose të lasheve me dokumentacionin, por arriti që tjetë gjithçka në regull në pjesën e dytë. Me të tjetë atmosferë tjetër më e mirë në pjesën e dytë. Gent Siseni kërkon që të jetë në listën e gola shënuesve. Do të jetë me të vërtetë një debutim i mirë në arinë që të shënojë në rjetën e Partizanit. Tash Babovic në vend të Nemanja Tomicit dhe vjen ndrimi i radhës. Ersen Sali është jashtë, ndërsa në vend të ti vjen Gent Hyseni. Me njerë në sulm, kjo është detyra kryesore e Shkëndijës, do të kërkoj ndryshim të rezultatit. Që nga fillimi, atje Selmani ishte në sulm, Neziri tani në pjesën e mbrojtjes, por do tjetë Gent Hyseni shpejton dhe nuk do të ka asgjë në këtë rastë. Intervenon në mjaftë sigurt pjesë e mbrojtjes tek Partizani, por thash në pjesën e parë se ishte mjaftë aktive skuadra e Shkëndijës në ato 5 minutët e para, duke krijuar 2 raste ideale. Pastaj kishte rënje të atmosferës para se të jetë ajo vala e dytë e cila erdi pas minutës 19 dhe minutë 26-27. Ndërsa kah fundi kishin edhe një rast tjetër. Ersen Sali, pikërisht ai futbollisti i cili është jashtë, arriti që të jetë sy me Radisha Ilićin.
Portieri Partizanit në 6 rastet arriti që të intervenoj. Ndërhyrje pa lejuar, atje do të jetë Vukić. Afërti është Jasir Selmani. Do të shohim, kjo është kërkohet natyrisht më shumë kohë për ekzekutimin e kohës. Kjo është për të mirën e Partizanit natyrisht. Nuk shpejtoj, mesafirët kanë rezultat pozitiv. 4-0 është rezultati nga sfida e parë. Vetëm një befasi e madhe mund të ndodhë që Shkëndija të kalojë në raundin e tretë. Ndryshe, futbolistët vendas kërkojnë vetëm një fitore, së paku edhe minimalin e tjetë, por të mundet skuadra nga Beogradi. Kjo është qëllimi kryesor, ato që paralajmëroi trajneri Qatip Osmani në presë konferencë, po do të shohim sa do të realizohet e njëjta gjë. Ilić drejt krahut të djathtë. Natyrisht kjo nuk mendon që fansat në stadium të argëtohen me parula të ndryshme, të cilët bëjnë një luftë në mes tyre, në mes fansave, që është e zakonshme në të gjitha stadiumet e ligës së parë, por edhe në ato evropiane, në kërkim të rezultatit ose përkrahjes maksimale të skuadrës që adhurojnë. Do të jetë ndërhyrje pa lejuar për skuadrën e Shkëndijës, por nuk është ai intensitet që ishte në pjesën e parë. Duket se ka të bëj pak më shumë me lodhjen, përgatitjen e skuadrës së Shkëndijës. Kjo vërejt edhe në përballjen në Beograd, pranuan golin në minutën 47, pranuan golin në dytë minutën 69. Ishin dy goditje të fatale, të cilët nuk lejuan që të mbaj rezultatin pozitiv skuadra e Shkëndijës në sfidën e Beograd. Do të jetë rivënje e tretë për skuadrën misafire. Pesera dhe Vukić do të jetë ekzekutues i saj. Kërkon më hapësirë atje në mesin e kolegëve tanë fotoreporterët, të cilët të regjistrojnë çdo lëvizje në tribunë dhe në terenin e gjelbërt. Krosimi mirë në zonë dhe gabon atje Shqepović dhe Eduardo, nuk arrin që të jenë në nivel të detyrës për fat të mirë të Shkëndijës natyrisht. 5 minutat e para në pjesën e dytë, Shkëndija nuk është ajo që ishte në pjesën e parë. Duket se është pak e tërjekur, ndoshta duhet këtu të jepet një injekcion, një injekcion prej tribunës të jepet përkrahja maksimale dhe ndoshta do të arrinë që të motivoj skuadrën e Shkëndijës të jep maksimumin dhe të arritë deri tek rezultati pozitiv natyrisht. Tërkone të rinë gjelbër të rëvënja nësore për vendasit me ziri të rritë kë sulmu i si me rezikshëm atje. Hasani por nuk bën asë gjëtani. Shqepović është një presion drejt Sedat Berishës. Pa fat mund të themi Sedat Berisha ishte në atë sfidën në Beograd, arriti që të godet rjetën e vetë për rezultatin fatal 4-0. Kamara në Sierra Leone, mjaft aktiv në lojnë e Partizanit. Tani Rankovic, Babovic është futbolisti që li u inkuadrua në lojë, por kësërade nuk është precizë në drejtimin e topit drejt tek Vladimir Volkovit. Sërishtë Volkov, po nuk ka lojë Partizani, as Shkëndija nuk tenton në aqë më shumë të bëjë ndryshime. Mjaftë fatale do të ishin ato
goditjet nga këndit, ku kërkohet sulmuesit Iseni dhe